Edhe më të vëshan, kohët e fundit, janë marrë iniciativa nga qeveria, janë organizuar diskutime, mbledhje, takime, me specialistë dhe biznese për këtë problem. Normalisht, problemi të vëshës është një problemi vjetër, i cili mbase duhesh rikuperuar kohë më përpara. Por, me gjitha të, mendimi im është që të vëshëja duke qenë një tatim që lidhet me llojin e mallit, me sasinë e mallit, me shërbimin dhe llojin e shërbimit, atëherë, në bazë të ligjit, i shlon kompetencë qeverisë që të vendosi për hyrjet në të vëshë. Pra normalisht, trajtimi të vëshës dhe legislacion është ja tjilë që kufiri i hyrës në të vëshë gjykohet nga qeveria. Por pas këti fakti, atëherë, unë mendoj që hyrja në të vëshë për trajtimin e mallrave duhet dhe është evident, për arsye sepse prishet zinxhiri i tregtimit të mallrave. Natyrisht, qeveria duhet ta shikojë, sepse kjo futje në të vëshë biznesit ngarkon kostot administrative. Pra, unë mendoj që nuk duhet të japë impakt në rritjen e çmimeve, por për arsye sepse çmimet i vendos tregu, pra i rregullon tregu, ndërsa kostot administrative do të bëjnë atë që do godasin biznesin. Sepse një biznes i vetëpunësuar, i cili ka një market apo një dyqan që tregton mallra, normalisht që ta administrojë për efektet të TVSH-s, duhet që të jetë informatizuar, duhet që të ketë mendimin e specialistit. Kjo tregon që aty do të rriten kostet. Këto kosto biznesi do mundohet të rikuperojë, po duke bërë dhe ndoj rritje çmimi, i cili do tjetë, po të themi, çmimi i fshehur i tregut. Avokatët, duke patur parasysh që i shërbejnë dhe individve, dhe normalisht duke gjykuar që duke qenë të vëshë rrisin kostët dhe individve, mendojnë që kanë kërkuar për jashtimin nga të vëshëja. Pra që kytë të konsiderohet shërbimi i avokatisë, të konsiderohet shërbim i patëtush, pra patëvëshë. Çmimet e mallrave i rregullon tregu, dhe për aq kohë sa kemi edhe subjekte tregtare të vëshëje, supermarkete, markete të mëdhaja, të cilët janë aktualisht në të vëshë, dhe kanë diktuar çmimin e tregut të artikullit, atëherë do të thotë që ky biznes i vogël i cili futet në të vëshë, nëse do të arrisë këtë artikull, do dalë jashtë loje, do dalë jashtë tregu. Pra është tregu ai që do ndaloj rritjen e çmimit, por s'do bëj gjë tjetër, vetëm se këtë biznes vogël do ta falimentojë.